me punën tuaj administrata. Po thuaj se tre herë më e vogël se kjo e sotmja. Përballoj me sukses të madh reforma të një rëndësie të jashtëzakonshme. Proceset më serioze të vendit, antarësimin e NATO, marrëveshje stabilizim asocimit, arritjen e statusit të vendit kandidat, liberalizimin e vizave. Pra, unë nuk them se ato ishin vite vrapi, jo, po ato ishin vite ecje të pandalshme. Ecje të pandalshme, progresin rritje. Nga 85.000 punojës që kishte administrata, sot janë rreth 190.000. Sot vendin e ekspertit, vendin e punojësit të përkushtuar, e zyrtarit shërbëtor të qytetarëve, masivisht në administratë dhe në ndërmarrjet publike kanë zënë patronazhistët. Dhe kjo është një vërtetë e pamohueshme. Sot për shkak të standardeve kryekut korruptive të kryeministrit. Korrupsioni është i shpërndarë në të gjitha degët e administratës. E fundit që kërkohet është eficienca, është aftësia, është integriteti i figurës morale të punojësit. Ju jeni dëshmitar se si mediat njoftojnë çdo ditë për riciklim trafikantësh në poste të ndryshme, për riciklim të korruptuarish në poste të ndryshme. Drejtësia është tërësisht e paralizuar, po thuaj. Skapi partis ka 3 vite nuk ka realizuar dot, nuk ka penalizuar dot as gjysmen në 3 vite të atyre që ka penalizuar Task Force Antikorrupsion në vitin e parë të jetës saj në vitin 2007.